Përshëndetje të nderuar nxënës, unë jam arsimtari Amir Aliu. Sot me ju do të bëjmë ushtrime, një njësinë mësimore, matja gjatësisë, masës dhe kohës. Tipi i orës ushtrime, mjetet mësimore që do të përdorim janë fletoret, lapsi, mjetet për matje e tjera. Matja gjatësisë, masës dhe kohës. Të kujtojmë si bëhet matja gjatësisë. Në orën e kaluar kemi përmend që kur të shërojmë të masim një gjatësi, fillimisht do të vendosim pjesën që duam të amasim në pikën 0, e pasaj të shojmë për gjatë gjatësi, cilja gjatësia me madhe, deri të cili numër po vijë dhe fiksojmë atë. Në të këto janë tri format, loje ndryshme që bëhen me matje praktike. Ndërsa, nëse duam të provojmë një horit tona, ju kisha këshilu që të provanim me loj, faktikisht nuk është loj, janë detyra, mirë po një farloj kuizi, është shikoni e keni këtu një that quiz, edhe në Google e kërkoni dhe do të gjeni forma të ndryshme të matjeve, të ndryshme e keni pastaj, unë besoj që ju do të arrini vetë i kryni këto, e provoni vetën sa jeni gjendje të bëni matje edhe në natyrë pastaj. Shembullini, Beni kishte për detyrë shtëpije që të bënte të matjen e gjatësisë rrugës prej hyrjes në shkollë deri te hyrja në shtëpi. Ai vendosi që matjen ta bënte me hapat e tij dhe kështu ai numëroj 420 hapa. Në shtëpi krejo matjen e hapit të vetë dhe fitoj një hap kure mati i doli që është 70 cm. Tregoni sa metra është gjatësia matur me hapa dhe shëndrëje në hektometra gjatësin e fituar. Zgjidhje. Pra një hap ishte 70 cm. Këtë, kure shëndrojmë në metr, sigurisht njësia metrit është njësi më madhë se cm për 100 herë, prandaj duhet ta pjesojmë 70 me 100 dhe fitojmë 0.7 metra. 420 hapa tash duhet llogarisim me 0.7 atë njësinë që e fituam. 420 herë 0.7 e barabart me 294 metra, që ose kryni llogaritet nga dalë nga dalë, ose me kalkulator, do të shihni që është 294 metra. Tash kemi 294 metra, të shëndrojmë ashtu si që është kërkuar në hektometra. Kemi njësia matëse, tu është 294 metra, dhe të të njësia matëse është metri, për derisa ne do të shëndrojmë në njësi që është më madhe se kjo, e që është hektometri. Me që njësia po rritet, atëhere numri që të regon sasin, do të jetë ma i vogël, prandaj do të zvoglojmë për 100. 294, pjestuar me 100, do tjetë e barabart me 2.94 hektometra. Shembulli 2. Kryeni veprimet në shprejet e dhëna dhe rezultatin shpreheni në njësin bazë. Tash, për cilëni kemi masi të ndryshme, do të imbledhim ato. Do të nën A, 37 decimetra plus 23 cm plus 0.1 dekametr. Nën B, 27 km plus 5 hektometra plus 12 km minus 15 hektometra. Nën C, 325 mm minus 23 cm plus 0.03 metra. Do të kemi njësi të ndryshme, mbledhja në këtë njërë nuk mund bëhet mirë, po ne do të shëndrojmë në të njëtë njësi. Zgjidhje, nën A, 37 decimetra plus 23 cm plus 1/10 dekametrit do të jetë barabartë, se pare do të shëndrojmë në të njëtë njësi. Shikoni, kemi shëndruar tash në centimetr, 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 që të mbledhim më letë, e kemi këtu 370 decimetra. I bjen, ta shumëzojmë numërin 37 me 10 që të fitohen centimetrat. Për deri sa centimetrat mbetet e njëjtë, ndërsa 0.1 dekametra, këto i kemi 10 metrësh, i bjen 100 centimetrësh. 10 metrësh, e 10 asaj është sakt 1 metër, e 1 metër i ka 100 centimetra. Pasaj krym logaritjen, do të shuan që janë 493 centimetra, kur i mbledhim 100 plus 23 plus 370 ose në kundërtën, do të kemi 493 cm. E tash, këtë njësi duhet të shëndrojmë në njësin bazë, e njësia bazë është metri. Atëhere, 493 cm është për 100 herë me vogël se sa metri, prandaj duhet të pjestojmë 493 me 100, dhe sigurisht tash e dini që keni mësuar numrat me presi si punohet, këtë do tjetë 4.93 metra. Detyra nën B. 27 km plus 5 hektometra plus 12 km minus 15 hektometra e barabartë. Këtu duhet që njësit
e ndryshme t'i kthejmë në të njëjtën njësi, gjithmonë duke mos u ndryshuar vlerën. Tash 27 kilometra, kur e shndrojmë në metra do të bëhen 27.000 kilometra, do të thotë kilometër, mijë metrësh, 27.000 metrësh për i bjen këtu e përkthyer tamam në metër do të ishte 27.000 metra. 5 hektometra, 500 hekto 500 metra, do të i bjen 500 she, hekto është 100. 500 metrësh, pastaj 12 kilometra, 12.000 metra dhe 5 minus 15 hektometra do të jetë minus 1500 metra. Do llogarisim pastaj, kryjm llogaritjen. Një herë i mbledhim këto mbledhort, pastaj do të na del 39500 metra minus 1500 metra, kur llogarisim do të na del 38000 metra. Kemi edhe detyrën 9C, e kjo është 345 mm minus 23 cm plus 0.03 metra. Edhe këtu do të shëndrojmë në njësin, në njësi të njëjtë, e mësë mirë është gjithmonë kur i logarisim në njësin më të vogël. E njësia me vogël, milimetri, do të shojmë, 325 mm është e njëjtë, 23 cm herë 10 bëhen 230 mm, ndërsa këtu e kemi 0.03 metra, e kur shumëzojmë me 1.000 që është milimetrit, do të dalin 30 milimetra. Kryjmë logaritjen, fillimisht zbritim të dytë parat, ndërsa tjetërën e përshkrujmë, do të dalë 325 minus 230, 115, plus 30 milimetra, do të bëhen 125 milimetra. Mirë po, në detyrë kemi pas që t'i kthejmë në njësin bazë. Atëhere, 125 mm do tjetë e barabart me 0.125 metra. E nëse duam që ta bëjmë parafërsisht sa metra, kjo do tjeshtë e parafërsisht 0.15, sepse këj 5 është në atë vlerën ku njësia që shkruhet e fundit i 7.1, do tëtë bëhet vend 4, të dërtash do tjetë 5 e që bëhet 15 të qintat e metrit. Në vitet e kaluara keni mësuar se njësia për matjen e vëllimit të substancave të lëngta është litri. Me që shumë fishat dhe nën fishat e litrit janë të ngjashme, me ato të metrit, pra kanë të njëjta lidhje edhe kalimin nga njësia në njësi, në tjetër njësi, bëhet njësoj. Këtu keni një kub, i cili është nga 10 cm, se cilë në nën, edhe tash, 10 cm faktikisht e kemi 1 decimetr kënej, 1 decimetr kënej, 1 decimetr kënej, kur logarisim, kur i bëjmë shumëzimin, do të ishte 1 decimetr, herë 1 decimetr, herë 1 decimetr, do të jetë 1 decimetr kub. Pra, këtë treshi ka marë emrin për këti kubit formuar, edhe tash, jo 1 decimetr në të tretën, po 1 decimetr në kub. Nuk është gabim as të thuhet në të tretën, po kjo është 1 decimetr kub. E kjo, gjasi, nëse e kemi këtu të hapun këtë kub, e mbushi me uj, kjo dhe të zhenë fix 1 liter uj. Pra, litri qenë ka njësia bazë. Tash, si që tash, edhe me heret, kanë në gjashmëri me njësit për matje për gjasi, e kjo është pasaj njësi me e madhe se litri, është dekalitri, një dekalitri ka 10 litra, njësi tjetër me e madhe është hektolitri, që është 1 hektolitra prabart me 100 litra, dhe kilolitri, njësia me e madhe, 1 kilolitra prabart me 1000 litra. Njësit më të vogla janë decilitri e dieta litrit, që është 1 decilitr e barabar me 0.1 litr, kemi pasaj centilitrin, i cili është e qinta e litrit, i bije 1 centilitr është e barabar me 0.01 ose 1 qinta e litrit, dhe mililitrin, i cili është 1 mililitr e barabar me 0.001 litr ose 1 emita e litrit. Tash kemi një vrejtje. 1 litr, nëse krahasohet me mas, është parafërsisht 1 kg. Të shohem disa krahasime ndërmjet njësive mase të ndryshme dhe mjete të ndryshme. Për shembull, këtu po vreni një peshore. Këtu është një kub i mbushur me ujë. Këtu është një kub plus një masë 1 kg metalike këtu. E tash, do të thotë nëse e mbushim ujë këtë kubin, do të jetë fiks e barabartë sikur kur të jetë një kub i zbraz me një peshore, me një pesh që është 1 kg. E kjo i bie që këto që janë kanë barabart. Do të thotë parafërsisht 1 litër ujë është e barabart me 1 kg si mas. Mirë po do të keni parasysh, e mësoni në fizikë, që në një temperaturë caktuar,
uj mund drejgjendje agregatin nga ngurt, në të lëngë, nga lëngë në të ngaz e anasjeltas, prandaj, kur uj është në gjendje të ngurt, a i mund të kaloj ma shumë se sa këtu që është një decimeter kub, ju keni vrejt kur shishet e ujt i fusim në friz, ato mund përcasin nëse nuk i zjeri me ko. Prandaj, ato fryhen, ose bëmehen, e prandaj, keni kujdes, kur i bëjmë matjet, kjo do të jetë 1 litër uj i lëngët, jo në gjendje agregatit të tjera. Pasaj shojmë tu, gjithashtu me fizikën që ka të bëj, 135 Newton, e shojmë sa ka arrit këtu në peshore, me gjitha të, kjo është vetëm një krasim, sa për t'ju kujtuar se në fizikë do të mësoni forcën, me shka matët forca, e tjera me radhë. Do të këtu e janë ato peshore, të cilat do t'i shfrytëzojnë në fizikë, për më tepër do të mësoni fizikë. Ndërsa në anën tjetër kemi disa pemperime, apo dyshka mund tjetë tjerë, kemi këtu njësia e cila bartët shihet sa është pesha, shihni këtu është peshë, këtu është një sasi duket që zënë vëllim, ose në hapsirë, zënë vend më shumë, mirë po kjetë tjetër është më rënd, atëherë do të përsëri të ngarkohet, ende të ngarkohet kjo që të bëhen barabar, dhe të duhet binë në të njëti nivel. Ishin disa krasime vetëm sa për të treguar që matematika ka të bëjë shumë me fizikën. Shembulli 3. Plotësoni duke i bërë të sakta barazit e dhëna. 5 decimetra me sa centimetra, 17 mm me sa centimetra, 35 kg me sa gram, 7 kuintal me sa kilogram, 8 litra me sa mililitra, 0.8 litra sa decilitra, 9 kilolitra me sa litra. Do të shohim zgjidhjen. Do të 5 decigram për të barazuar me sa centimetra, ne do të logarisim që decimetri është për 10 herë më e madhe se sa centimetri. Prandaj 500 do ta shumëzojmë me 10, bëhet 50. Pastaj kemi tjetrën, 17 mm. Nga njësia me vogël kalojmë në njësi më të madhe, atëherë i bën që do të pjesëtuar me 10, ona bën 1.7 cm. 9C e kemi 35 kg. Përsëri nga kilogrami kalojmë tash në njësi më të vogël, atëherë numri do të shumëzohet 35-shi, për sa herë është më i vogël, grami është për 1000 herë. Atëherë 35-shin do ta shumëzojmë në 1000 dhe do të fitojmë numrin 35000. 9D, 7 kuintal. Sa kilogram bëjnë? Kuintalit mos harrojmë, është një kuintal i ka 100 kg. Atëherë 100 herë 7 do të bëhen 700 kg. 9E, 8 litra është e barabartë tash sa mililitra. Mililitri është e mita pjesë që i bën 0.8 kur i bën do ta shumëzojmë me 1000 edhe bëhet 8 herë 1000 bëhet 8000 mililitra. Nën E e kemi 0.8 litra sa decilitra. Tash përsëri decilitri është njësi më vogël, do ta shumëzojmë atë me 8 me 10, mfali, 0.8 herë 10 pika lëviz djatas edhe do të dalë pas tetrës e kjo është 8 decilitra. Nën G e kemi 9 kilolitra, sa litra, do të duhet shumëzuar me 1000, sepse kilo është 1000, 9000 litra, do të kështu edhe lexohet kjo, në që ose përkthejmë në gjuhën Shqipe, kilo është 1000, 9000 litra, edhe këtu e kemi vetëm 9000 litra thjesht. Sa është thora është pytje që njerëzimi është munduar të përgjigjet gjatë historisë, duke përdorur djelin, ujin, lavjersin dhe së fundmi edhe celularin, e të rikujtojmë disa nga mjetet për matjen e kohës. Për shembull, kjo këtu që sheni e keni një instrument që është përdorur në kohërat e lashta, mbas djelit, kanë përcaktuar edhe kohën me hije, kanë përcaktuar kohën çfarë pjesë e ditës është. Këto orë tashmë janë të njohura, kjo quhet ora, siç e sheni ka me lavjers, ka punuar në një sistem mekanik. Tu kemi një orë tjetër, ndërsa këtu është ora sahatkulla në Prishtinë, e cila ka shërbyer njerëzimit për të matur kohën, për të tërguar kohën sa është, gjatë ditës do të në përqytet. Disa nga llojet e orëve janë ora e ujit, ora diellore, ora astronomike, ora mekanike, orë me sust, ora me lavjers, ora elektrike, ora digjitale, ora atomike që është më sakta. Shkenca që merret me studimin e matjes së kohës quhet horologji. Me siguri për historiatën e tyre mund të mësoni edhe në histori ose nëse jeni të interesuar mund të gjeni edhe materialet mjaftueshëm edhe në internet. Shembulli 4.
Autobusi i linjes Prishtinë-Durrës është nisur nga Prishtina në ora 6:25 minuta, ndërsa ka arritur në Durrës në ora 11:15 minuta. Tregoni kohën e sakt të kohës për të cilën ka kryer udhëtimin ky autobus të shprehur në sekonda. Do të detyra jonë është ta gjejmë përfundimisht ta kthejmë në njësinë bazë sekonda sa kohë ka bërë prej Prishtinë deri në Durrës. Atëherë zgjidhjen. Nga koha e arritjes zbresim kohën e nisjes, do të thotë kohën kur ka arrit në ora 11:15. Koha kur është nisë është 6:25. Atëherë kryjmë llogaritjen. Kemi 5 minus 5 do të ishte 0, mirë po këtu kemi 1 minus 2 që nuk mundet, do të thotë 10 minus, atëherë do të marrim 1 nga 11-shi, 1 orë, 1 orë kur e shndrojmë minuta, mos harrojmë, 1 orë i ka pas 60 minuta, 60 minuta plus 15 do të bën 75. Do tash do të llogarisim me këtë 75. 5 minus 5 do të jetë 0, 7 minus 2 5, pastaj kemi orën i bie 10 minus 6 është 4. Do thotë 4 orë e 50 minuta ka për 4 orë 50 minuta ka kryer udhëtimin Prishtinë-Durrës. Por tash duhet ta kthejmë në njësinë bazë që është sekondi. 4 orë e 50 minuta orë mos harroni kemi bërë ma përpara, 4 orë, 1 orë ka 3600 sekunda, atëhere 4 herë 3600, plus minuta ka pasur 60 sekunda, edhe këta do të shbëjmë 50 herë 60, do të nga kë 50 kemi fituar të 50 herë 60 sekunda, nga logaritja 4 herë 3600, do të fitojmë 14400, provojni nëse rastësisht kam gabuar gjatë logaritjes, plus 50 herë 60 do të bën 3000 sekonda. Kur i mbledhim bashkë gjitha, do të fitojmë 17400 sekonda prej Prishtinës deri në Durrës. Shembulli 5. Vitin e kaluar një prind festoi datëlindjen e tij 80 dhe po aq festoi e bija. Sharoni si është e mundur një dukuri e tillë. Do të thotë, prindi pas ka festuar datëlindjen e tij 80 po aq e bia, si është e mundur kjo? Kujtojni pak vitin e brisht si ka qenë, qëfar datash nuk përseritën çdo vit, është një datë që përseritët çdo të katërtin vit, keni kujdes në të, edhe do të shohim zgjidhje. Për shembull, viti kaluar, pra viti 2020, ishte vit i brisht, viti i brisht i ka 366 dit, që do me thënë se muaj i shkurt ka pasur 29 dit. Gjë që ndodh në çdo të katërtin vit. Prandaj, prindi ka datëlindjen me 29 shkurt dhe feston datëlindjen e tij çdo të katërtin vit. Do të thotë 3 vite rreth nuk është data 29 shkurt, do të jetë 28, pastaj vazhdon 1 mars e vitet e brishta është 28-29, pastaj vazhdon 1 mars. Që i bie se vitin e kaluar ai ka mbushur plot 40 vjet jetë. Për dhe sa e bia e ti, ka datëlindje tjetër, një datë tjetër, dhe do të të brenda një viti, ka qenë e mundur që prindi të festoj datëlindjen e ti, datëlindjen e 10, ndërsa e bia gjithashtu 10-ën po atë vit, por sigurisht në një datë tjetër. Vërejtje, viti është i brisht nëse numri që paraqet vitin plot pjestohet me numrin 4. Për shembull, vitin që patëm 2020, plot pjestohet me 4. Nëse nuk plot pjestohet me 4, atëhere viti nuk është i brisht. Shembulli 6. Cila kafshë është më e shpejta dhe trego sa metra kalon për 5 minuta? Ju sigurisht keni mësuar nga gjeografia, keni mësuar dhe nga biologjia, ka kafshë janë shumë të shpejta, mirë po gjatë hulumtimit tim në internet kam gjetë se është një kafshë cila në disa momente arrin shpejtësinë 120 km afërsisht. Në disa momente, ndoshta një orë nuk mundet me vrapu 120 km në orë, po me gjitha të, ka momente të saktuara ku arrin 120 km. Pra, kafsha më shpejt në tokë është gepardi, që kalon afërsisht 120 km rrugë për një orë, që shprehur në minuta është. Tash, 120 pjestim me 60, sa tje ishte kilometra në orë, e pjestoj me 60 të fitoj minutat, herë 5 që është kilometri, pastaj 2 herë 5 do të bëhet 10 kilometra, e tash
10 km, nëse shëndrojmë metra, do të bëhet 10 herë 1000, 10.000 metra. E nëse kërkohet të gjendet shpejtësia metrë sekund, atëherë do të thotë këtu patëm për 5 minuta sa ka lënë, për 5 minuta, do të thotë për 5 minuta po kaloi ka 10.000 metra. Tash, nëse na kërkohet si në fizikë ta zëm, nëse kërkohet të gjendet shpejtësia metrë thyje për sekund, sa mërin, sa metra për sekund arrin, atëherë e kryjm llogaritjen këtë mënyrë. 120 km ishte në orë, për një orë, 120 km tash duhet ta kthejmë në sekonda. Këtu e kemi orën të kthyer një herë minuta, herë 60, kur dëshirojmë ta kthejmë në sekonda të shumëzuar dhe herë 360. Ose kemi mundur drejt për drejt një orë është 3600 sekonda. Tash 120.000 metra në sekond, tash e kemi shëndruar nga kilometri në metër, 120.000 metra, thyje për 3600 sekonda, këtu nga orët e kaluarët e thjeshtimi thyje sa kemi pa 0.8 për ta mund të heqim, në mbetët 2 poshtë heqim 2 lartë, shifra, si shifra, lartë në do në mbesin 1200, thyje për 36. E që me logaritje, do të shohim që do në dalë një numër 33.33333 e kemi mësuar më parë, ky numër quhet periodik, do i pafund, do të nuk përfundon asnjëherë metër thyje për sekond. E që i bie parafërsisht gepardi për një sekond po arrit ka shpejtësinë 33 metra për një sekond. Tani do të shohim detyrat e shtëpisë. Me që nuk keni në libra, atëhere do t'u japun këto, ju keni kujdes nëse arrini ose të shënoni, ose mundësisht edhe të fotografoni, do t'i lezojnë nga dalë. Një, matni dimensionet e dhomës tuaj të fjetjes dhe paraqitni ato në nën A, në centimetra, nën B, në decimetra dhe nën C, në metra. Detyra dytë, plotësoni duke i bërë të sakta barazit e dhëna. 5 decimetra, sa centimetra bëjnë? 17 mm, sa centimetra bëjnë? 35 kg, sa gram bëjnë? 7 kuintal, sa kilogram bëjnë? 8 litra, sa mililitra bëjnë? 0.8 litra, sa decilitra bëjnë? 9 kilolitra, sa litra bëjnë? Detyra e tretë. Kryeni mbledhjen 12 orë e 37 minuta plus 4 orë e 29 minuta, sa është kjo? E katërta, cilin nga vitet 1998, 2010, 2012 dhe 2018 ishte vit i brisht dhe tregoni pse. Sqarimin dham pak më herët, cili vit mund të jetë i brisht. Prandaj këto ishin detyrat. Besoj se keni mbetur të kënaqur me njësinë sot me mësimore. Unë ju përshëndes, ju dëshiroj shëndet dhe gjithë të mirat suksese.